Në këtë edicion në koha jon do të ndiqni, mijëra qytetar u mblodhën në shesh për të protestuar kundër qeverisë për prishjen e teatrit kombëtar. Socialisti më rëndësishëm evropian, Svoboda i shokuar nga shëmbje teatrit dhe dhuna ndaj artistëve. Editoriali gazetës Koha Jon, Djerama firmosi fundin, sot protesta e hodhi në lanë. Mijëra qytetar janë në shesh për të protestuar kundër qeverisë për shëmbjen e teatrit kombëtar. Edhe pse ka patur ndalime nga policia, përsëri sheshi dhe bulevardi kanë qenë plot. Që nga sheshi Skënderbej deri në afërsitë të kryeministrisë është mbushur për plot. Policia ka rrethuar sëri zonën e teatrit kombëtar, ku sot ka vetëm gërmalla. I pari në protest foli regjizori Robert Budina. Ai u shpreh se sulmi i dieshëm i policisë mbi teatrin kombëtar është një tentativë vrasje ndaj artistëve që ndodheshin në godinë. Ai bëri thirrje të gjithë institucioneve që të hetojnë këtë ngjarje, ndërsa aktori Neritan Liçaj tha se është koha të reagojmë për kulturën dhe për të ardhmen e fëmijëve. Hannes Svoboda, ish drejtues presidenti i Partisë Socialiste Europiane, ku bën pjesë dhe Partia Socialiste, është mik i afër me Edi Ramën. Ai shprehet se është i shokuar nga ajo që ka ndodhur në Shqipëri me teatrin, si dhe me dhunën ndaj artistëve. Në një reagim në Twitter, ai shprehet: "Jam me të vërtetë i shokuar dhe po pres që dikush të më shpjegojë se pse kjo ndodhi. Ka ndonjë spekulim pas kësaj, si mundet dikush të justifikojë këtë?" Shprehet Svoboda. Hannes Svoboda është një figurë rëndësishme e sëmajtës europiane i cili ka mbështetur personalisht Edi Ramën për ardhin në pushtet. Gjatë viteve të opozitës së Partisë Socialiste, Svoboda ka ndërhyrë për zgjedhjet e krizave politike dhe ka qenë gjithmonë në krahun e Partisë Socialiste si një parti e majtë europiane. Pasojë e parë e tensionimit të situatës politike pas prishjes së teatrit kombëtar u reflektua tek reforma zgjedhore e cila u bllokua. Lideri opozitës Lulzim Basha i bëri të qartë mbrëmjen e së dielës pas mbledhjes së kryesisë se sot nuk do të ketë reformë dhe në mbledhjen e këshillit politik morën pjesë vetëm përfaqësuesit e parlamentit, socialisti Damian Gjiknuri dhe Rudina Ajdari. Të dy politikanët pritën në pak minuta përfaqësuesit e opozitës Oert Bylykbashi dhe Petri Vasili e më pas i drejtuan një apel publik Partisë Demokratike dhe LSI-s të mos e bojkotojnë reformën zgjedhore. Fatkeqësisht ky proces u ndërprer për arsye të pandemisë. Tashi unë nuk shoh ndonjë arsye serioze për të ndërprerë sepse është një proces neutral politik dhe nuk ka të bëjë as me qeverinë, as me opozitën, ka të bëjë me rregullat e lojës ku në fund fundit dhe opozita dhe majoranca do të testohen përpara qytetarëve. Kështu që unë dua ta mbyll duke bërë thirrje opozitës dhe duke shpresuar që ata të rimarin vendet e tyre për të vazhduar negociatat. Nga ditë e hënë rinisën aktivitetet dhe baret e restorantet në ambientet e hapura, pas një pezullimi prej mbi 2 muajsh. Ofrimi shërbimi do të lejohet vetëm duke respektuar protokollin e sigurisë, që parashikon distancën minimale mes tavolinave, desinfektimin e duarve për klientët dhe stafin, si dhe matjen e temperaturës për këta të fundit në fillim dhe në fund të turnit. Të pari masat që kemi marrë, domethënë janë vënja e maskës e dorezave për të dezinfektuar to, domethënë pjesët, domethënë me karige, me tavolina, me gjitha. Dhe matja e temperaturës, që në momentin e parë që hymë tu, dhe me këto masa që kemi marrë, besoj se nuk ka nevojë për frikë. Nga ana tjetër, qytetarët duke më pak të kujdesshëm në respektimin e masave shëndetësore, duke mos vendosur maskat dhe dorezat, por deklarojnë se do ta kompensojnë me shkurtimin e qëndrimit në lokal. Lokalet protestojnë kështu pas zgjedhjes e rihapjes graduale të ekonomisë, ku të pezulluara mbeten vetëm klubet e natës, aktivitetet sportive në ambiente të mbyllura dhe transporti publik. Kjo e hën e gjen Shqipërinë me një lehtësim të ndjeshëm të masave kundër koronavirusit. Nga ana tjetër, shkollat do të presin për 3 javë me radhë 31.000 maturant, të cilët do të rikthehen në banka për të përgatitur për provimet e maturës. Duke shpërndarë dhe njëherë rregullat e reja, Ministria e Shëndetësisë Okerta Manastiliu u apeloi qytetarëve që të tregohen vigjilent. Unë jam me temperaturë dhe do kthehem për shtëpi tani. Do thonë të matën temperaturën e hyrjeve. Atëherë temperatura matet në intervale të ndryshme kohore që t'i japin mundësi nxënësit të shpëllojnë nëse ka temperaturë nga rruga, nga shpejtësia. Kemi edhe mjeku i familjes dhe do rikthehen në një shkollë nëse s'ka më asnjë problem. Kuptoj, ti si dihesh nga kjo që nuk mund të sot futesh në mësim? Nuk ndihem ndaj shkese sepse mund të vazhdojmë mësimin online, konsultimet vazhdojnë online, ushtrimet na japin në Google Classroom. Ekipet e kategorisë superiore nga dita e sot me kanë filluar stërvitjet për të nisur sezonin e planifikuar për të rinisur me 3 qershor. Teuta është një nga skuadrat e parë që nisi përgatitjet në grup këtë të hënë. Pas vendimit të Ministrisë së Shëndetësisë që lejoi stërvitjen në grup në ambiente të hapura, klubi Dursak nisi seancat në ambientet e stadiumit Niko Dovana.
grupi është në gjendje optimale, ndërkohë që stërvitja nisi me vrapimet e lehta. Në orën 9, në drejtimin e trajnerit Cermani dhe stafit teknik e mjekësor, lojtarët e Partizanit zhvilluan seancën e parë të programuar në kompleksin sportiv Futboll Republik. Tirana, e cila u dhe heq kampionatin, ka rinisur stërvitjet normalisht, ndërkohë që gjendja e futbollistëve ishte optimale. Sa i përket Kuksit, futbollistët do të zbresin nesër për të rifilluar përgatitjet për mbylljen e këtij sezoni. Teatri kombëtar nuk është më. Më shumë se 80 vjet histori, kulturë dhe simbole të artit shqiptar u shkatëruan në mënyrë më barbare nga policia orët e para të mëngjesit të së dielës. Në pabesi të plot, forcat e rendit dhe të gjithë strukturat e sigurisë hynë në ndërtesë duke rrahur, duke dhunuar artistët që ndodheshin brenda saj dhe qytetarët që tentuan t'i ndalojnë. Aktor të njohur të skenës u trajtuan si kriminal ordiner duke u tërhequr zvarr në mes të Tiranës. Vajza dhe gra u goditën, u thyen dhe u poshtëruan nga forcat e rendit vetëm se donin që kjo ndërtesë historike të mbetej në këmbë. Në orët e para të mëngjesit, Tirana e së dielës së datës 17 maj u zgjua me sirenash policie. Në mes dhunës, në mes gazit helmues dhe shkopimve gome, mbi njerëzit e artit dhe të kulturës, rilindasit pushtuan teatrin kombëtar. Edmond Budina, Neritan Liçaj dhe aktorë të tjerë të teatrit u dhunuan barbarisht. Dhuna, arrestimet dhe sjellja çnjerëzore e policisë u pa dhe mbi drejtuesit e opozitës. Kryetarja e Lëvizjes Socialiste për Integrim, Monika Kryemadhi, u arrestua nga banditët e policisë. Po ashtu, kryetarja e LRI-s, Floida Kërpaci, u dhunua para mediave dhe shoqërisë në polici. Kryetarja e Forumit të Gruas së Partisë Demokratike, Albana Vokçi, u godit duke tërhoq zvarr nga policia. U goditën dhe Edi Paloka dhe Flamur Noka. Lista e qytetarëve, artistëve, gazetarëve dhe përfaqësuesve të opozitës që u goditën kafshërisht është e pafund. Është skandaloze që në Shqipëri në vitin 2020 shteti bie në nivel banditësh dhe barbarësh që flasin vetëm gjuhën e dhunës. Shkeljet ligjore për shëmbjen e teatrit dhe atentatet ndaj qytetarëve dhe artistëve janë të pafund. Në pak kohë, policia, qeveria, bashkia dhe çdo qelizë e shtetit u kthyen në një bandë mafioze. Ndërsa prokuroria, SPAK dhe çdo drejt institucioni drejtësisë në këtë vend sot duhet të kishte treguar respekt për detyrën që mbajnë dhe të kishin ndalur këtë kasapan. Por, askush nuk foli. Të gjitha institucionet që janë garanti ligjeve dhe ruajnë qytetarin nga abuzimet e shtetit, sot ishin në krah të antiligjit duke shfaqur fytyrën më të shëmtuar të një regjimi. Me këtë heshtje të SPAK dhe prokurorisë, reforma në drejtësi ra në lumë mund përpara syve të krejt popullit. Shkatërimi i teatrit kombëtar është një sjellje që mund të krahasohet vetëm me atë të talebanëve, që hollën erë kulturën mira vjeçare të verbuar nga ekstremizmi. Edhe rilindasit u shfaqën sot si një fe e re, të verbuar nga etja për qindra miliona euro dhe të dhunshëm, njësoj si të gjithë ekstremistët. Shëmbja e teatrit kombëtar është një nga ato ngjarje që shënon një epokë të re. Vetëm se jo gjithmonë epokat e reja janë moderne dhe vinë për mirë. Rilindja na tregoi sot se ka nisur epoka e barbarëve, epoka e njerëzve pa moral, që nuk njohin ligje dhe as kod etik. Dhuna ndaj grave dhe vajzave, studentëve dhe arrestimi një prej drejtuesve të opozitës është fundi i demokracisë, si dhe fundi i çdo normaliteti në vend. Kemi hyrë në epokën e talebanëve dhe askush nuk është më i sigurt. Me talebanët e kulturës nuk ka vlerë më asnjë sjellje normale, sepse rregulli kryesor në këto raste është se ekstremistët dhe terroristët e kulturës nuk mund të negociohet.
Shëmbja e dhunshme e teatrit, arrestimet, treqet zvarr nga policët e armatosur ndaj njerëzve të artit, këmbët në fytin e një studenti nga policë pa numër identifikimi, dajaku mbi trupin e gazetarit, si dhe mënyra si kur po asgjësonin një grup terrorist, ka sjell nga dije që Edi Rama ka firmosur vetë fundin e tij politik. Nuk po hym në aferat korruptive që fshihen pas shëmbjes së Godinës, e cila shumë mirë mund të ribëj me kujdes dhe të kthehej në muze ku brezat hynin e vizitonin vendin ku ikonat e kombit kanë interpretuar. E ndërsa sot, Alianca për Teatrin, si një aleancë vlera shpirtërore e kulturore, organizoi një protest. Ishte vërtet e madhe në numër njerëzish, donse pushteti Edi Ramës ka vendosur Tiranën si zonë kuqe, e ku kontrollohet për të hyrë në kryeqytet ishin në kohët e fashizmit. Asnjë nga rrethet nuk u lejua të hynte, ishte vetëm Tirana sot në shesh. E kur Tirana ngrihet, regjimet bien. Loja me ligjin e emergjencës ishte loje përgatitur nga Rilindja për të shëmbur teatrin, kur popullin e kishte mbyllur brenda. Protesta demaskoi manovrat e pushtetit, protesta nxori fakte nga folësit dëshmitar të masakrës së djeshme, se fadromat filluan shëmbjen kur kishte njerëz brenda. Kjo është kriminale. Kjo duhet dënuar dhe spak nuk duhet kurse si të vonoj me arrestime të mëdha, sepse ka shkelje të ligjit, ka falsifikime, ka prekje të pronës publike, si dhe e kryesorja që doli në protestën se pushteti bëri genocid, se filloi prishjen e teatrit kur kishte njerëz brenda tij. Avokati Aleancës dhe një artiste dëshmuan live përpara mira protestuesve dhe krejt shqiptarve se donin t'i vdisnin brenda nëse nuk do dilnin. Protesta tregoi se frika është vrarë, se qeveria do të rrëzohet me hir apo me pahir, se nuk ndalet lëvizja popullore kundër qeverisë, e cila në aktin e shëmbjes së teatrit kombëtar dëshmoi se janë dhe taleban të kulturës, por edhe katila. Ditën e sotme krejt Bashkimi Evropian dhe të gjithë personalitetet më të rëndësishme evropiane shkruan se kjo që ka bërë Edi Rama dhe pushteti i tij është shkatërruese për imazhin e tij problematik dhe e dënuar nga ligji. Edhe socialistët evropian dhe komisionerët e sotëm të BE dhe media ndërkombëtare e cilësuan një krim makabër, shëmbjen dhe dhunën ndaj artistëve. Nga dje, Edi Rama ka mbaruar si emër, kurse sot protesta tregoi se atë do ta rrëzojnë. Populli nuk do të falë më.